Komuna e Podujevës ka pranuar sot një donacion nga shoqata shqiptare Iliria me bazë në Suedi. Lidhur me këtë donacion, ne kemi intervistuar edhe kryetarin e komunës e Podujevës, Shpejtim Bulliqi, i cili ndër të tjera falenderoj bashkadhetare tanë donator. Në bazë në shumë projekte që në ka realizohen të këtë lab, sot e kemi edhe këtë donacion humanitar që ka ardhë nga shoqata Iliria në Skandinavi, konkretisht në Suedi. Si që një ka shifni, kontingenti është i pajisur me materialet ndryshme shëndetësore, pajisje medicinale që janë për nevoja të njësive brenda qendrës kryesore të mjekësisë familare, për çka shfrytëzoi nga rasti që donatorët t'i falenderoj shumë, sepse vërtet është një ndihmë e madhe për qendrën kryesore të mjekësisë familare tek ne. Si pasaj saj informatave që kemë dërtash, vlera dikon logaritet jetë parafërsisht në shumën prej 200.000 euro. Ndërsa transportin e kemi kryu ne si Komune Podujevës. A i po ashtu tregoi edhe rreth rëndësisë këtyre donacioneve dhe bashkëpunimeve të Komunës Podujevës me organizatat e tjera ndërkombëtare. Ne si institucione komunale po bëjmë kontaktet përditshme, po thuajse me numrat madh të organizatave ndërkombëtare që funksionojnë tek ne në Kosovë. Në vazhdim të këtyre takimeve, para pak ditësh kemi vënë gurin themeltar të ndërtimit të një qendri të mjekësisë familare në Luzhan, e cila e tërë është donacion nga Kuvajti. Tash presim dhe jemi në negociata me Katarin për ndërtimin e një emergjence tre, e cila planifikohet të bëhet në pjesën e tek hotel Besiana, poshtë në pjesën jugore të qytetit. Vlera e këtij objekti planifikohet i kompletuar me aparatur, planifikohet të kaloj shumë mbi 1 milion euro, dhe sigurisht që edhe me shumë organizata tjera të cilat po sillin ndihma të formave të ndryshme të lloj-llojshme për nevojat të qytetarëve tanë. Ndërkaq, sa i përket detajeve të tjera rreth pajisjeve të dhuruara nga ky donacion, na foli drejtori i shëndetësisë në komunën e Podujevës, Driton Veliu. Është një donacion pra, siç e tha edhe kryetari i organizatës së qytetore Human Bridge. Në këtë donacion që ka vlerën prej 200.000 euro, kemi pajisje të ndryshme, duke që na shërbej neve për përdërim përditshëm. Përveç këtyre ne kemi edhe materiale të ndryshme harxhuese, të cilat do të na nëvitin shumë për këtë kohë pandemie. Gjithashtu kemi edhe tavolina të ndryshme, të cilat mund të përdoren edhe për ambullontat e reja, të cilat do të ndërtojmë. Në këtë donacion kemi edhe një numër të madh të mjetësh, të cilat do të përdoren për shoqatën e Hendikusit, të cilat do t'ia vlerësojë qytetarëve tonë të organizatës humane, do më kësoj organizatë do t'ja mësoj që këta njerëz të pajisen me karrocat të reja dhe moderne. Ne do të njoftojmë Hendikosin për këto pajisje dhe do të fillojmë shpërndarjen e tyre për qytetarët tanë. Edhe drejtori i qendrës kryesore familjare në Podujev, Imer Lugaliu, u shpreh se këto donacione janë të nevojshme dhe të mirëseardhura. Ato në cilën gjindemi janë shumë nevojshme të mirëseardhura për qytetarët e Podujevës. A i mëte i shtoi se përveç ndërtimit të shtëpive të shëndetit në komunën e Podujevës, të rëndësishme dhe mjaft lehtësuese janë edhe furnizimi me pajisje të ndryshme në këto qendra.